Sokol Binaj, Albana Boksi, Sandër Simoni dhe Klodian Kurushi janë katër anëtarë të rinj të Gjykatës së Lartë, të cilët u dekretuan ditën e sotme nga presidenti Ilir Meta. Me emërimin e katër anëtarëve të rinj, Gjykata e Lartë nga sot bëhet me 7 anëtarë nga 19 që duhet të ketë, e nisur nga kjo kreu I shtetit, ka artikuluar kritika në drejtim të Këshillit të Lartë Gjyqësor, sipas presidentit. Nëse KLG ecë me këto ritme, kjo gjykatë do të plotësohet në mars të vitit 2024. Ka kaluar plot një vit nga momenti propozimit nga KLG të emërimin të tre anëtarëve të parë në gjykatën e lartë. Nëse KLG do të ndjekë këtë ritëm, atëherë gjykata e lartë do të plotësohet me të gjithë trupën gjyqësore në mars të vitit 2024. Kjo gjendje është e papranueshme për presidentin e Republikës dhe duhet I shqetësojë të gjithë, shkruan Meta, I cili ka bërë thirrje KLG-s që të përshpejtojë procesin e plotësimit të gjykatës së lartë, pasi është kush në rrugtimin e Shqipërisë drejt BE-s. Edhe ambasadorja SBA-s Jurikim ka reaguar pas dekretimit të katër anëtarëve të gjykatës së lartë. Urdhimin për katër gjyqtarë të rinj të gjykatës së lartë duke bërë gjithsej 7. Gjykata e lartë tani mund të mbajë seanca për çështje penale, civile dhe administrative, fal Këshillit të Lartë Gjyqësor, I cili duhet të vijojë emërimet. Faleminderit dhe presidentit Ilir Meta për betimin pa humbur kohë. Reforma në drejtësi po ecën përpara, shkruan Kim. Ndërsa ambasadori I BE-s Luigi Soreka mirëpriti emërimet e katër gjyqtarëve në gjykatën e lartë dhe theksoi rëndësinë për të vijuar me shpejtësi në emërimet e mëtejshme në këtë gjykatë nga ana e KLG-s. Ai theksoi se BE do të vazhdojë të ofrojë mbështetje të plotë për KLG-n për të ndjekur këtë objektiv.